Kjo godinë e rënuar dhe e braktisur nga pushteti vendor dhe qendror është shkolla e 100 nxënësve të fshatit Vjos në Fier. Edhe këtë vit shkollor ata janë të detyruar të mësojnë në kushte skandaloze, me smureve të amortizuar, dyerve dhe dritareve të dëmtuara, për pajisje mësimore as që bëhet fjalë, ndërsa interneti këtu nuk gjen vend. I vetmi kujdes, nëse mund të quhet i tillë, është mbyllja e godinës me çelës, i cili do të hapet në 16 shtator. Banorët e fshatit Vjos, 20 km larg Fierit, tregojnë se prej vitesh në këtë godinë nuk është bërë asnjë investim. Prej disa vitesh, banorët kanë kërkuar rikonstruksionin e saj, po përveç premtimeve nuk kanë përfituar asgjë tjetër. Po është një godinë që as në 50-tën nuk e kishim këtë shkollë. Do të dërgojmë në Akegjë, s'kemi çfarë bëjmë. Sot pas pati shkollën nuk bën dot as hapë sot. Fëmijët e tan po turturohen këtu. Kryetari i komunës Cakran Vladimir Koçari, kontaktuar nga Vision Plus, po unë pa mundësim financiare për mirëmbajtjen e shkollës. Investimi më i madh që mund të bëjë komuna është lyerja e saj dhe vetëm pak ditë para nisjes së vitit shkollor. Ndërsa drejtues të drejtorisë arsimore të Fierit në nethet e ndrimit të pushtetit nuk pranojnë të flasin për shkollën e fshatit Vjos, që edhe këtë vit është shumë larg standardeve të një institucioni arsimor.